Mirëmbrëma, shumë faleminderit. Mund t'uleni, mund t'uleni. Faleminderit shumë. Djali mund t'ule, sa është problem? Jo, ulo më për sa nevoja. Faleminderit. Faleminderit shumë, çe. Faleminderit. Ulo. Unë jam Akili, edhe po vit direkt nga lumi i shalës këto. Faleminderit shumë. Këtë vit punova si menager atje, punova si menager në një bar ku isha edhe kamarieri, banakieri, përkthyesi, shtyja tragetet kur u fikshin nuj, kur bote pronari fjallë me njerëz unë ishasha me rëpë, edhe këshu bosha gjithë gjotë që pronari më kërkote, gjithmonë ku adet menagjimit, ha? Edhe ma forta ishte kur thote, Akil, sot kina mladhe me stafin. Unë i bosha kretë. Një karrige në odotës, unë ullësha i rritën kam. Po kur ndodhën gjysë mladhjes, të vazhdojë mladhen pa mu se për ikon se mdolli i punë. Edhe rritë qa veqën ato. E, ba, kini vure sa shumë turista ka pas këtë vit. Ka do që të hashë sytë veç turista, mërë. Veç turista, gjithë konë. Rritë qa herë masi e të pa pashaportën. Mos kam kalu ku finin, më vla. I shifësha datat e vullave. Unë e kisha një gjuma që nuk hanë buk pa anglisht. Po këtë verë? As anglisht, as polonisht, as qekisht, o du të ta nga gjutë me imsu. Kam po turist priton botës. Kinez, japonez, gjerman, afrikan. Po sa ne problem, jo se këta i kam po dhe vjetën. Edhe në televizor kam po bolë si këta. Po ajo që ishte surprizu se këtë vit atjen shalë, për herë të parë, mërë dha. Për herë të parë kam po Gjirokastrit turist, mërë. Gjirokastrit, mërë. Shiko, ishte krecisht e po besushme, e? Se nuk është diqa normal, e, se me tarë Gjirokastrit turisht është njësoj si me tarë dhe... Si me tarë viza Amerikane pa apliku hiq. Ja shumë u habitëm. A shumë u habita të po atë Gjirokastritin, sa që u habita të kjo Amerikani si ki isha këto, bile shke me bafu dhe me tesë ju dukë si VIP. Lumi Shalc është veni bukur, e, edhe këte e vërtetoshin o turistat, vishin këta italiantë, kësho me telefonat atë u filmuat, tha është ma në fun. Erdi dita, o da. Erdi ditat marrë hak për këtë shqiptarë që jetojnë Itali. Shkova të italianim, ishte të filmuaj. I thosh, për ke filmat e la casa? Ah, bello, tha bukur, tha, e ti, thosh, pa filmaj, thosh, filmaj pa problem, se io gjokare, i thosh, io gjokare. Më thot i shok qaj thu, jam të bua shaka, i thosh, nuk thot ashtu mërë, tham, nejsen. Po vinin turistat edhe ishin gjithë kësho. Ua, thoshin, this place, it's beautiful, këtë ven është i mrekullushëm, është i bukur. Atër vishin drejt me dhe më thoshin, djali, ju nuk e dini se qa keni këtu më thote. Ju nuk e dini se ku jetoni. Valaj, unë e di ku jetoj, po ti se din ku ke ardhë. Veç thosha me vete, inshallah, nuk po ikin dritat një 10 herë. E ti ike aju i orar pa orar. E ti shof turistat vrap të ulat mujt lumit ati nujt ftoft. E mos kena s'me qa mu ngrof atir. Masa ne kanë me guptu se ku kanë ardhë. Po këtë thoja me veto, na. Sa atyre i thosha, o faliminderi, thank you. I thosha, Shqipria është vendi bukur. Ne e këtu s'kemi kriminalitet. Nuk kemi armë ne, s'kemi drogë. Vaj jem nosht a ka. Jo. As vaj nuk ka se e ka lanë, ka 5 vjet, ashtë ba deputet. Edhe i thosha që ne nuk jemi terrorist. Terrorizmi ka mentalitet tjetër, vëlla. Terrorizmi ka qëllim tjetër. Terrorizmi urren Amerikën, sepse menon që Amerika i bën padrejtësi. Kurse ne shqiptarët, ne maksimumi që urrejmë është produksioni. Se menojmë që i bën padrejtësi Luizit. Por, me gjitha të, kishin mendim shumë mirë për Shqiprinë dhe Shqiptartë. Merdi një Angles, tha, hello, tha, mate, tha, I love Albanian, tha, më pëlqen Shqipria, tha, Shqiptartë janë mrekullueshëm. Faleminderit, i thosh, Angles. Edhe më tha, kam dy quna këmë shia atje Shqiptarë, tha, sa djemë të mirë janë, tha, të mrekullueshëm. Faleminderit, me i thosh. Po pëse i thosh, shuk, shuk, po, thosh, super quna, tha, kanë 6 mujë që i kam këmë shi, një herë s'kanë dalë nga shpia. Po moj, thash, jo, thash, shumë faleminderit nga ato që kur kanë ardhë ato komshi, tha, e kanë ngrof gjithë palati, tha, si ngrenë, nuk i ndezim ne grosë. A, budala,
O kanë bërë shpi bori, po ikë vrapi thoshtë të ndrojë shpi. Po e thoja me vetë, ha? E thoja me vetë, si isha menageri, unë i thosha faleminderit, Allah, shumë faleminderit. Po kur mërë dhe një nga Spanja? Tha, los albanes tha mu inteligente, tha. Shqiptar tha shumë inteligent. E thoshtë, po, jemi inteligent, fakt. Po kemi dhe në ato mangësit tonë, ha? Kemi halon njërë që e shofin motin me onë të gjunjve. A, e keni një gjukur, thojnë, më dhemi në gjujtë do prishet koha. Jo, nuk do prishet koha se të dhemi në gjujtë. Si është janë prish gjujtë? Je 113 vjetë plak. Ose kur shkojmë me marë rogën aty në bankomat, i tërheqim leket, e shovim fatur sa lek kemi tërhek, edhe pas te kemi një pfff, i nëmrojmë prapë. Janë bojë 10 vetë me shpikat edhe ne nuk i besojmë as bankomatit. Po ajo që më pyqin përgjithsisht, ishtin pse ikni ju shqiptar nga Shqipëria, thote. Ju keni vend mrekullueshëm, Shqipëria është e bukur, pse ikni nga këtu, thote. Më vuni pak në siklet, po e kisha gati përgjigjen direktën. Ta the mund që a thosh. A do mi ika prit. Ripa me rak i thosh të kretë kanë për të këthy. Gjysa shqiptarve ikin nja shtetit, vetëm për me bo një foto kësho. Kurse gjysma tjetër ka nikë, pro. Ka nikë që me oliru i thje e vend që t'keni mundësi dhjo t'ashtë jo një Shqipnin tonë bukër. Për kjo t'arsye. Shumë faleminderit.